Përshëndetje miq nga kjo varkë e Kristofor Kolombit që është nis pikërisht nga ky pozicion, është nis nga ky pozicion me dy varkat e tjera të vogla. Kjo është barka kryesore. Dhe miqtë e mi, për 36 ditë Kristofor Kolombi nga kjo pikë e Huelvës ka mbritur dhe ka zbuluar Amerikën, atë Amerikë që ne të gjithë sot e kemi shembull, e kemi shembull dhe duam që ta ndjekim dhe të bëhemi si ajo. Tashi miqtë e mi, 36 ditë iu kanë dashur atij burri të madh që të gjejë atë vend të mrekullueshëm, atë vend që është busulla e njerëzimit. 36 vjet kemi ne Ngjit me Greqinë në Europë, ngjit me Italinë në Europë, me ata qen në politikë që lefin non-stop edhe rrinë duke kafshu njëri tjetrin, duke bo si patriotë të mdhej, për çfarë? Vetëm për me kap një vend edhe për me grabit. T'i vi turp që bëjnë si qen edhe sot, që ne po shofim atë perëndimin atje, ku dum të shkojmë dhe jemi që të gjithë mbi barkë, o do ta mbrim atë perëndim, o do të ikim drejtim pa ditur si komb, sepse pjesa më e mirë atij kombi, rreth 55% janë të integrum atje, ndërsa në atë vend ka mbet pakica me qen që lefin, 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 vetëm për meneret e veta. Lëreni drejtësinë të bëjë punën e vet, o qen! Dhe boni që të gjithë bashkë një herë për ne, për kombin tonë, që të kemi mundësi të shkojmë atje ku e meritojmë dhe të ecim përpara për fëmijët tanë. Nigjoni këtë thirrje, mos rini duke bo teatër, o burra të poshtën e burra të këqij të atij kombi.